Kjo është mrekullia e Zotit. Për dikë është thjesht një rrugë që ka pak ujë, ndërsa për Zotin është një pishinë ideale. Është pishina perfekte. Varet nga këndvështrimi si shikoni gjërat. Ne jemi kaq të vegjël për para krijusit dhe na duket vetja Zoti. Falë Allah, të kishtë të rafin. Ja, i sekund.